shumë. Okej. Qetsoni. Atëherë uluni, turizmi dentar. Është folur shumë në Shqipëri në fakt për këtë qasjen që kanë tashmë. Genti tha me të drejtë ky leshor i mbjedhjes së flokëve. Më kanë ofruar disa herë në fakt dhe mua të mbjell flokët, si thua këtë. Po ti do të mbjellësh këto apo? Ja marr këto, po ti jam. Po, pse jam? Kur i bëjnë italian kaçorrela, pse mos i bësh ti? Ja kaçorrela. Kaçorrela jam duaj bobo. Po jam të çoj një herë me i pal kaçorrela deri këtu. E di çam më shqetëson, jam flokët. Më shqetëson ai tetorashi që duhet të ri ulë plak mikmeni aty. Po e merr fije për fije buri ti. E prapë tash po kam. Apo do ti vëri tufat më vaj, ti ngjash si kukulla çak. Që janë këto gjuxha, që janë këto që kanë tu fleshi, këto që janë ato. Po, ja, si gjuhën ato mërë që kanë. Si gjuhën ato që janë me ngjyra ato që kështu. Trollcat, si trollcat. Trollcat, da. Bëjnë tre tufa, dy këtu, një këtu, në të mletë. Rej mirë me dy fjongër lezeqë. Bravo, oke. Okay. Atere, bëjë fjallë për Tirana Dental Hospital. Zonja nga Italia, fletë qartë të pasër, ka tre vite që ka pasur, që ka probleme, që më pasë implanteve, ndërhyreve që ka bërë atje, pra, përse për këtë dhëmbë, pjesë stomatologike, për zonja, ka bërë dhe këtë, si që është më, befara, befara plastik. Heqja që palave të zgjatura. Po, dhe kur rëndoj që palat shumë, pastrohet, rrgullohet. Zonja thot që mi kam bërë një karrike stomatologike, jo në stallë kirurgjikale. Në listën e gjatë që kemi parë të kësaj klinike, njëri nga doktorët i ka mbaruar licenca për anikësaj. Nuk ka asnjë doktor plastik që mund të kryejë këtë lloj ndërhyrje kirurgjikale. Po, më zonja, e kanë bërë ulur apo gjysmë shtrirë siç është karriga dentistit? Po, gjysmë mund ta kesh shtrirë kështu fare, kupton? Po, mund ta kesh shtrirë. Shofi tavanin. Po, bravo, e kupton që ka ndërhyr. Ndërkohë që këtë lloj ndërhyrjesh duhet një sallë kirurgjikale, sterilitetin e madhe, çka sallë do të mos e mund të kishin bërë këtë karriga dentistit. Jo ku shtrihet pacienti, ku rri dentisti, kur rri dentisti, ose atë që salla pritjes. Kjo është historia në fakt që zonja e flet qartë të pasur dhe në fund fare për te kësaj. Një miku vet italian, Marien, e merr telefonin thot: "O Maria," thot, "sa e bukur paske dal në fletpalosje që klinika Tirana Dental Hospital paska bër me imazhin tënd." "Madaj," thot Maria, "çfarë thua?" I merr telefon këtë telefon këtë klinikës i thot: "Ma tregoni pak autorizimin që ju kam dhënë un juve për të më përdorur imazhin tim." Dhe nga ai moment u shtukën të gjitha fletpalosjes. Në fakt në fletpalosje ofroheshin operacione që Maria nuk i kishte bërë kur, si kur i kishte bërë. Gjërat të kësaj natyre, që bleforoplastik. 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 Kirurgji plastike në kapakët e syrit. Yes. Hapi i parë. Turizmi dentar vitet e fundit ka marrë një hov të jashtëzakonshëm në vendin tonë. Të huajt zgjedhin që të kryejnë shërbimet stomatologjike në Shqipëri për shkak të çmimeve ekonomike krahasuar me vendin e origjinës. I tillë është dhe rasti kësaj shtetëse italiane të drejtuar në emisionin Stop, e cila në vitin 2021 nëpërmjet rrjeteve sociale u njoh me Tirana Dental Hospital dhe vendosi që të bëj implantin e dhëmbëve. Kanë kaluar 3 vite nga ajo kohë e në fakt shqetësimet shëndetësore vijojnë për zonjën. Faccio 7.5, ma deve pagare prima... Pagova 7.500 euro dhe më thanë që duhet bëja para pages për të dyja fazat e punës. I pagova dhe më pas erdha. Sono arrivata e la prima fase è stata benissimo. Erdha dhe faza e parë shkoi mirë, më pritën shumë mirë. Megjithse në dhjetor kur isha në Rumani, më ra një copë nga implante. In Romania mi è caduto un pezzo. Sono ritornata. Jam kthyer dhe marri vendosën. Në mars kisha për të vënë implantet përfundimtare. Poi, siccome una mia amica... I kam vendosur implantet përfundimtare dhe kam sjellë një shoqen time në këtë klinikë në Qershor, ku dhe kam shprehur shqetësimin me pjesën e poshtme të dhëmbëve, dhe doktori më ka thënë që duhet të mësohem me ato. Mi ha detto, no, ti devi abituare. Okay. Ho messo i definitivi, marzo 22. Kam vendosur implantet përfundimtare në mars 2022 dhe nga ajo kohë kthehem çdo 3 muaj për të njëjtin problem. Është një copës e diçkaje në pjesën e poshtme të dhëmbëve. Harku i poshtëm nuk është bërë mirë. Ua kam thënë këtë shqetësim dhe doktori më tha, a, po, ka mundësi, dhe më propozon të provoj materialin e porcelanit. Adesso proviamo con la porcellana, a dicembre di quest'anno. Kanë provuar të vendosin porcelan mbi zirkon dhe nuk ka funksionuar. Në janar mi kanë shtrënguar dhëmbët dhe unë kisha dhimbja. Jam rikthyer sërish dhe jam takuar me doktor Laurenin dhe i kam thënë që është bërë një gabim nga fillimi punës, sepse kisha 2 vite me dhimbja. A i më shpërgjigjur se nëse unë e them sërish që a i ka gabuar, do të qohem dhe do të largohem.
Unë vazhdoj të kem diçka në harkun e poshtëm të dhëmve, që më jep bezdi, dhe ata e limojnë duke zhveshur zirkonin dhe duke më lënë një shije të ashpër në gojë. Ma quando limoa esce fuori lo zirconio e quindi c'è un sapore acre. I sërit e zonjës nuk kanë të sosurë dhe bështirësi, po. Keni dhe në disa herë raste që këta dentistat që i bëjnë, ore s'pas kanë durim farë më buri, ore të dashur, klientin di që deri kur mbaron procesi, mërsa i ka shqetësime, ka mund t'i lëvizin, mund t'i ketë shtërngime, mund t'i ketë, ore si kletë dhe duhet ndiqet pacientin, më nuk jetë pacientin. E këtë trëguat e nga fjeri dha, jo, qaj këtë i faqo i, jo t'i meto le pale, sula boka. Ka qaj gojën. Jo, për tjetë gjojë që ka i bërë. Për te i kësaj, kalim ke befora plastik, uroj të akse mirë, pra kapaka dhe syve. 1.400 euro, më fale, dhe më kanë lënë i copës në fund fare, thot ma bonë në karikës të matur, po pa heqër. Po se ka qenë dhe karika jo nga anë dritës, nga një anë rrëf drita u burë, dhe nga anë atje nuk shemë mirë, se edhe nuk rotullon dhe në fund. Për e këndore ka dhe ta qenë dritën ku do të... Dinjë një pak! Në zemër të krye qytetit, në zonën e blokut, ndodhet klinika Tirana Dental Hospital, ku përveç shërbimeve stomatologjike, ofron dhe shërbime të kirurgjisë plastike. I tillë është dhe shërbimi që ka kryer zonja në këtë klinikë dentare, blefuroplastika. Në fakt e çuditshme, por është bërë në një klinikë stomatologjike. Më kanë bërë blefuroplastikën, kirurgji plastike në kapakët e syrit, në një karrige të klinikës dentare. Një gjë e pamundur, sepse për të bërë blefuroplastikën mund të marrësh dhe ndonjë infeksion. Duhet sallë posaçme. Kjo ka ndodhur në dhjetor 2022 dhe ata kanë lënë një copë pa më heshur te kapaku i syrit. Po në këtë klinikë dentare kanë bërë dhe tërheqjen e vetullës dhe kjo një gjë që s'duhet ta bënin. Kan paguar 1400 euro. I kanë bërë në Tirana Dental Hospital dhe doktori që më ka bërë ndërhyrjet ka qenë gjithmonë Lauren Muhametaj. Il dottore che mi ha fatto l'intervento al Tirana Dental Hospital. Si. Sempre Lauren. Dhe tani, është pjesa e brëshurës, pra për te gjithë këtyre pjesave specifike mjekësore, që zonja fletë qartë të pasër, unë nuk jam specialistu për thënë që kjo po, ka shqetësim vlazhë që thonë gendi, deri moment funit, 4 vjetë më mrapa, zëdri, ku ndrejt pagesës, ndosha më pak, më këtë një qërë bëtë, mund ma sistemosh, ma qëntrosh, po këmerë e gry e ve, Da kapo, thonë italianë, nga e para. Pjesa e brëshurës ku Tirana Dental Hospital ka përdorur imazhin e saj pa të drejtë. Shikoj çfarë rezultatesh kemi pasur. I ka shtuar, më fal, dhe ndërhyrje që nuk i ka bërë kur kirurgjikale apo plastike. Ndijeni pak. Çka ka ndodhur me këtë shtetase italiane në Tirana Dental Hospital është e pa precedent. Janë prodhuar broshura me historinë e saj, ndërhyrje që ka bërë, shërbime që ka marrë nga kjo klinik pa autorizimin e saj. Io sono andata e ho visto che mi aveva fatto questa brochure. Kur kam qenë atje, më kanë treguar këtë broshurën. Në fillim mbeta surprizuar kur pash foton time aty. Kur u ktheva në Itali, një miku im më tha: "Maria, a ju ke dhënë atyre autorizim?" Atëheri kam telefonuar dhe ju thash, më nisni autorizimin që ju kam dhënë për këtë broshurë. Dhe pas 5 minutash, i kam fshirë të gjitha nga rrjetet sociale. Broshurat me imazhin tim kishin ardhur deri në Itali, dhe jo vetëm në disa qendra partnere të tyre në Tiranë, duke filluar nga Tirana Dental Hospital, tek një klinik estetike dhe madje edhe në parugërinë ku unë kam qenë. Dhe ishin italisht. Që non ci sono tutte le cose che ho fatto. Në këtë broshurë më kanë shtuar shërbime që unë nuk i kam bërë, si mbushjen e buzëve, lip filler. Gjithashtu, kanë ndërhyrë në imazhin tim, duke më shumtuar në broshurën që tregonte rezultatet e ndërhyrjes. E resa l'immagine diversa. Do shta kjo dëshira e madhe për të pasur sa më shumë klient, në qasje marketimi të themi, e shtyn një klinik apo një spital të bëjtë të tila dhe prime. Dhe unë e justifikoj dhe rediko, se të kesh sa më shumë klient, do thotë sa më shumë fitim. Por, nuk toleroj dot instancat që duhet kontrollojnë të le fenomeni, që ti në një klinik stomatologjike kryen në ndërhyre kirurgjikale që duhet i bëjtë vetëm një doktor kirurg, qoftë kjo plastik, ortopeda, pa qërdo legje i qoftë.
Pra urdhërin e mjekut stomatologut, apo urdhëri i stomatologut, apo i mjekut, apo këtë duhet qëfar tjetër në këtë vënd, qëfar bëni? Qëfar bëni? Pa të kishtë e mirë, është kishtë në instancë që edhe ti orientote me kujdes turistat që vinë për këtë punë, se sa të kudo, nuk duhet përfundojmë si vënde si Meksika. Jo, ku... ato orientohen vetë, sepse si restorante dhe këto klinikat ka një rating, ato yllat. Apo komentet që u bën njerëzit. I futi 6 kushurinja aty që bën nga 6 komentet. Excellent! Brilliant! Edhe me foton këshu. Brilliant! You know what I mean? Oh yeah! Qëndrojnë aty që s'ka mbaruar. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.